Nga 1 janari i këtij viti, u rritën pagat e punonjësve në sektorin publik për 4%, kurse 20% rritje për skemat sociale. Por rritje nuk pati për pensionet, nga se sipas një deklarate të ditë më parë të ministrit Financave Bedri Hamza, për këtë kategori ka pasur rritje para një kohe. Kjo i ka shqetësuar të imase pensionistët e komunës së Perizajt. Ata po kërkojnë nga qeveria vendit që të rritën pensionet. Pension, qeveria Kosovës, udhëheqësia Kosovës, kanë shku mas pari për veti kanë rritë. Rogat, që ajo shumë e paditshme, kanë bo një 2950 euro kryeministri, ta qirë tani, po mdo këtë nuk i pilon që mora vesh sëtë. Edhe qitra onë të. Mjekte lypin rritje në rrugave, arsimi rritje në rrugave. Gjitha, të gjithë e lypin, vesh penzion, kryesia penzionera, një fjallë që ka fulë. Kush, a thënë Prishtinë, që kjo kryetari penzije, që këtu s'kem kur gjo. S'kush se menon ato hitë. E tash, nuk di qysh mund kjo udhëheqësi penzionerat milon. Unë nuk di në këtë mënyrë se shka jem të bo. Pse, kjo nuk është e mirë. Rrit arsimi, rrit aja, rrit aja, na, as 4%. Dhe 4% tha pja rritmi juve, mësuesave, profesorave, ma shumë s'kjena, hajde s'ko, nërma. Pra penzionerave 4% rritja. Një metë me shvjerën në zëtë, s'ko, këta në jare, vala, se se leo të këshkët për s'kem lijem vetar. Drejtër më to, vesh për s'kem lijem interesat e vetar. Penzija s'po rritët se nuk e kam kërkon, nuk e kena shminën e fort. Ramon Sharadina për rritë për veti, e bon dype, dype shkën, kurse se cukur për babën e vetë, me zgotë dorë në pleshtë rrugëve. A je si kjap. Kërkesën e tyre kam bështetur fuqishëm edhe kryetari shoqatës së pensionistëve në Perizaj, Nebi Mehmeti. Kena pas konsultime dhe kena pas kërkesa të qeveria, pro fjalë në ka dhonë, premtime në ka dhonë, a realitet, vërteta kur gjënë deri me tani nuk jemë. Na jemë gjithmonë në vit kërkesës për më në rritë pagat, në ka dhonë me fjalë, në ka dhonë që do të vju rritmi juve pensionë, dhe t'ja obmi do kushtë tjera që ju takojnë. Pensionistët shpjegojnë se nuk mund të kalojnë muajin me 75 euro, dikush me 158 euro e të tjerë me 170 euro. Kom pas rrugën, kom punu në distribucion 40 vjetë, kom pas rrugë mirë e kretë, po sot e marë 172 euro pension, edhe gruja me 75 euro, qatë u i kjena. Shka me bo me to, do të bevetë udhëheqësinë e Kosovës. Unë e marë 75 euro në pension. Bile bashkë që ta që të pëthëm një unë të asjes që të 27 euro ku i kam receptat mi pagu i leoqet, s'kam. Nuk kam, kam i pagu. Na, në që në 58 euro shka me bo, 50 euro pagu i barna. Mu kanë prish të dhamë, shkaj mi në resmi mërë 40 euro, a hëtë pretë. Mas pari kështë në e këputre, qëfar këputre e jemë në të botë, qëfar të isha. Kërse të amon me penzijën e pljotë, bile kena mundësi me pi një kafe, një kafe për kena mundësi me pi në qajtore, kërse një kafe kërse në të na për 30 sanë, s'kena mundësi se datë jena. Në ka mundë fukara laki. Po shijet se me të vërtet ata e në të mund me rritin e pagave të veta, a neve të moshumrit, në kanë lonë me që të pagat, me që të pensionet, me qëto që me të vërtet këto nuk mujnë me i kalu kushtet minimale, personale. Shka i përket, egzistojnë me qëtë pagë, me qëtë pension, është nevoj për barna, janë nevoja për me shku në banja. Ato nuk kanë mundësi kurse si mi plot, mi mbulu ato. Deri me kur do të na kuptojnë, deri me kur do të na shofin, ku jetojmë dhe me shpar kushte do të jetojmë. Me një pytje tjetër, kanë shkujen rritë vendimet e pagave, jenë rritë me diploma. Penzionisti si të shkonë në pension, pa ma pa asysha ka qenë profesor, ka qenë doktor. Ato du të me shku të barabart me marë si mbatë kontributeve, që ka bon shamëll, jo i barabart 15 vite, së kur ajtë 30 vite.
po me kontribute. Për më tepër, Qeveria e Kosovës në janar të vitit 2016 pati vendosur përritjen e pensioneve bazë, deri në 158 euro, ndërsa për pensionin më të lartë në 220 euro. Këto pensione, sipas vendimit të qeverisë, ju takojnë atyre personave që kanë kontribuar në fondin pensional gjatë viteve të kaluara, por jo edhe pensionistëve të pleqërisë, që nuk kanë kontribuar në këtë fond, e që vazhdojnë të marrin nga 75 euro.